policia rrugore edhe sot datën 31 pak para ndryrimit të viteve ka një apel për gjithë drejtuesit e mjeteve në lidhje me parametra me normat e sjelljes, me përdorimin e alkoolit, me përdorimin e celularit gjatë drejtimit të mjetit dhe mesin në shpejtësi. Respektoni normat e sjelljes. Mos përdorni pije alkolike gjatë drejtimit të mjetit. Festoni, por mos përdorni pijen alkolike. Përdorni mjetet e shërbimit publik për të shkuar në destinacione. Shërbimi i policisë rrugore në bazë një plan veprimi është i gjithë i planifikuar për mbarvajtjen e aktivitetit të ndryrimit viteve. Gjithë shërbimi i policisë rrugore Tiranës është i planifikuar dhe i planizuar në të gjitha akset rrugore për mbarvajtjen, për normalitetin e trafikut dhe parandalimin e ngjarjeve rrugore. Kjo është detyra kryesore e shërbimit policisë rrugore, parandalimin e ngjarjeve rrugore.